Përshëndetje të dashur shikues, mirë se erdhët në rubrikan Erida, Blini dhe Mami. Sot, për dallim nga herat e kaluara, ne nuk do të bëjmë ndonjë aktivitet, as ndonjë lojë, sepse sot ne do të flasim për një mik tonin shumë të rëndësishëm, që është libri. Shpeshherë, kur ne i shikojmë prioritetet tona qoftë të fëmijëve ose të neve si prindër, edhe pse libri duhet të jetë numër një, ne nuk e gjejmë atë. Pse ndodh kjo? A janë fëmijët fajtor? Apo jemi ne vetë si prindër? E unë dua t'ju drejtojmë të gjithë juve prindër pas ekranit. Më tregoni, ndalo me ndani pak. Herën e fundit që i keni thënë fëmijës tuaj, merrni këtë libër lexo. E keni marrë afër vetës, keni filluar ta këshilloni sa i rëndësishëm është libri, pse na ndikon shumë mirë në zhvillimin tonë si personalitet dhe si njeri. Dhe në momentin që ndoshta edhe kemi detyruar fëmijën të lexojë, ne kemi shkuar dhe jemi rehatu në këndin tonë, e kemi marrë telefonin afër vetës, edhe kemi vazhduar aty ku kemi mbetë. Mendoni pak. Une edhe vetë e kom gjetë veten në këtë pozitë. Edhe besomni, një më di shumë keq para fëmijës tim, që po e detyroj me bëti shka që nuk po e bëj edhe vetë. Unë jam shumë e lumëtër që në Kosovë, jo të gjithë fëmijët ose njerëzit nuk lexojnë, por ka të atill të cilët lexojnë shumë, madje ata edhe kanë filluar të shkruajnë libra, të botojnë librat e tyre të parë. E unë sot, me kënaqësi shumë të madhe, kam ftuar një vajzë e cila shpresoj që të jetë një autore e madhe kur të rritet. Ajo është Rita Ademaj. Mirë se erdhe, Rita. Përshëndetje, mirë se u gjeta, ju falenderoj shumë për ftesën. Është kënaqësi edhe jonja që me qenë ti pjesë e rubrikës tonë. Këtu para meja i kam dy libra që tashmë Rita i ka botuar. Është libri i parë, Drithana, apo edhe libri Reze e Shprese. Më trego fillimisht, si e ke gjetë inspirimin të fillosh të shkruash? Prej kur kam qenë e vogël, gjithmonë ka pëlqyer me shkru, edhe kam lexu librat ndryshëm, me cilët shpesh e më inspiru, edhe gjithmonë kum shkru. Pak kur jëmë rritë, mami me babin kanë frimzu që me vazhdu me shkru, edhe në moshën e 10 vjeçare e këmë botu Drithënën, edhe jam konë një një prej njerëzve ma të lumë të në botë, se u konë një ndër e jemja që këmë dosh me realizu që. Ti e ke realizu qysh herët në moshën e 10 vjeçare, si që dhe the. Kush është autori ju ti preferuar, që ti inspirohesh prej ti? Si autor të preferuar me kam Anne Frankën, përshkak se libra dhe soj gjithmonë më kanë rëndë shumë përshtypje, sidomos ditari. Por zakonisht inspirohem më shumë edhe prej natyrës, prej bjeshkëve, ajrit, gjërave pozitive. Gjithçka që të rrethon. Ti shkruan tregime, apo edhe tregimet tua ku bazohen më shumë? A bazohen nga shoqëria, rrethi? Bazohen zakonisht nëpër probleme që i bërt jeta e përditshme, edhe disa prej tyre janë edhe tema të vërteta. Kurse tema reale, kurse disa janë edhe imaginative. Po. Shumë bukur. Rita, përveç që është një nxënëse e shkëlqyer, ajo gjithashtu ka qenë pjesë edhe Akademisë E-Star, do më thani pëlqen edhe aktrimi, na trego pak për këtë pjesë. Çfarë aktivitete bën zakonisht përveç librave? Përveç librave bëj aktivitete të ndryshme. Për shembull, është aktrimi, muzika, cilat i pëlqej shumë. Ka marrë pjesë në përshfoqe të ndryshme cilat janë organizu të shfoqja e ajsorit, posta e porositur. Ka marrë pjesë në përshfoqe të ndryshme që janë bojtë në qytetin tim, në shtime. Edhe ende vazhdoj me marrë pjesë në gjitha aktivitet që mbohet. Edhe më pëlqen shumë mi bo këtu përshkak se mbojnë mundi vetë vetja edhe ma krijoj një të ardhme më të mirë. Shumë mirë, unë të përgëzoj, vërtet. Të shkruash libra, të lexosh shumë, kjo jo vetëm që të ndihmon që të zhvillohesh, por gjithashtu edhe të jep ndjesinë e sikur e njeh gjithë botën, a është kështu, Rita? Po. Si ndihesh ti kur i lexon libra të cilat i zgjedh? Zakonisht, kur lexoj libra, ndihem shumë më mirë edhe mësoj gjithmonë diçka prej tyre, për shkak se çdo libër e ka vlerën e vetë, edhe pas leximit çdo libre, ti je
frymëzohen ama shumë. Për të shkruar vetë pastaj. Po. Ana, flet pak më shumë tash për librat e cilët i kemi këtu përballë dhe të cilët ti i ke shkruar. Po. Për cilat mosha i dedikohesh? Zakonisht i dedikohen gjitha moshave, por më shumë bashkë moshatorve të me, për shkak se këtu e kum shprej mendimin tim, me qëllimin që mi ndryshu ata, mi janë ndryshu mendime që i kanë. Është Dritëna, është libri jam i parë, edhe e ka emrin Dritëna për shkak se edhe tregimi është shumë preks, e cila ka të bëjë fjalë për një vajzë e cila është e varfën, dhe ajo vdes nga skomja. Kurse Rreze Shpresë është e bazuar me titullin me një ngjarje të vërtetë, e cila ka ndodhur, është e familjes time. Edhe pse disa gjëra janë shtu kështu ekstra, por tema prapë mbetet reale. Po, në rregull, shumë mirë. Po më intereson me ditë a të kanë ndihmuar gjatë këtij dikush gjatë këtij rrugëtimi tënd tash si një shkrimtar e ri. Përveç prindërve sigurisht që janë edhe përkrahje morale, financiare të gjitha, por a është, a ka dhe të tjerë shkolla ose kushdo qoftë? Po, ka mësuset që ti falenderoj shumë që kam kanë mësu deri sot. Më kanë inkuraju gjithmonë me shkru, për shkak se shkrimet e mija ju kanë pëlqy shumë gjithmonë. Edhe gjithi kanë trojtën esejat ose tregimet që i kemi bo. Edhe prej tyne ku morë një frymëzim, për shkak se gjithmonë na thonë fjalë të mira për diçka që bëjmë, edhe pavarësisht nëse është keq apo mirë, munduhen me na inkuraju për ta. Për me punu. Edhe unë shpresoj që përveç mësimdhënësve që ju inkurajojnë, edhe institucionet tona të punojnë pak më shumë në mënyrë që ti inkurajojmë të gjithë fëmijët të cilët janë talent si kurse Rita, të ndihmojmë pak më shumë në mënyrë që ta të shprehin të gjitha njohuritë edhe kreativitetin e tyre. Unë në këtë moment dua të ndalem dhe të falenderoj sponsorin tonë kryesor, Eureka Kids. Gjithë kjo pamje e bukur që është rreth neve është nga ata, sikur kjo kuzhina këtu që është besoj ëndër e çdo fëmije e realizuar në qoftë se do ta kishin në shtëpi. Tani Rita dua të kthehem tek libri yt prap, sepse unë kam shumë dëshirë me ndëgju një pjesë të ndonjë tregim të vogël nëse kishe pas mundësi me lexu për të gjithë shikuesit tan. Edhe na trego se ku munden lexuesit me i gjetë këtë libra që nëse dëshirojnë që t'i blejnë. Nëse dëshirojnë me blej librat, nuk gjenë dhe në skon, përveç Rreze Shpresë, që gjenë dhe në bibliotekën kontore. Po. Kurse për dritë hënën munden me nashënu në Facebook, po. Është Rita Demaj. Edhe munden me porosit edhe me marrë librin po. Në shtëpit e tyre. Për tregimin që e kisha lexu është Dëshira, e cili është imaginar, por është i cili është vlerësu mas shumë, të gjithve ju ka pëlqy ma shumë. Një dit, tek sa fluturon të një zog të këpylli, i pa lepuj duke u lutur. Lepuj luteshin duke thënë, bëje zot të bjerëshi me karota, bëje zot të bjerëshi me lakra, bëje zot të bjerëshi me lakra dhe me karota. Kurse zogu tha, sa budalen që janë, ata duhet të luten që të bjerëshi me dritra. Me këtë tregim, është i shkurt, është ma shumë si lloj fabule. Po. Shprehet se secili ka dëshirat e veta, edhe mendimet ose nevojat nuk janë të njëjta si të gjithë. Po, secili person është i ndryshëm, po, dhe thot. Por zakonisht duhet gjithmonë më mundu me arrit dëshirën. Me punu fort. E kjo është edhe mesazhi ynë i përbashkët për sot, për të gjithë fëmijët, që të punojnë shumë, sepse vetëm puna mund t'ju sjellë të gjitha realizimin e të gjitha dëshirave të tyre. Rita, unë të falenderoj shumë që ti sot ke gjetë kohë me ardhë për herë të parë në emisionin tonë dhe me i prezentu librat e tua. Dua të dhuroj një dhurat nga Lirak, një dhurat e cila ata e kanë sjellë për ty, urdhra. Ata edhe mua më kanë sjellë një dhuratë të njëjtë, i falenderoj shumë. E tani, unë dua të prezentoj edhe pjesën e fundit të camping me familje, të cilën e kemi bërë në liçenin e Badovcit. Faleminderit shumë për vëmendjen, e shihemi javën tjetër. Mirupafshim.